duat ju bëj një pyetje për një personazh i cili vjen nga zona e Bajraqeve. Do të thënë, po jo të merrem me vet personazhin me Zotin Berisha, por me fisin e tij. Kam, do të thënë, fisi Berisha është i ndëgjuar që në kohën e Skënderbeut. Po, është fisi më i përhapur në Ballkan. Ashtu, ëh. Po. Nga kanë zona fillën? Une, me të studimet e mija, e këm gjithë që këta kanë orë nga Komsi i Shkodrës, në dokumentat që këm gjithë. Nërsa, dhe studios tjerë, thonë nëryshe, ka bo një një artikull para një 10 ditësh, edhe thotë është qysh para lindjes Krishtit, Berisha. Une nuk besoj se mund, nuk ekziston kurri fis tash 2000 vjetë në Shqipëri. Të paktën në vijë. Por, ata e kanë rujt, kanë qenë një zonë shumë thellë, kur nuk ka qenë hidrocentrali dhe kur nuk ka qenë liçeni, ka qenë shumë e vështirë me shkuatje në fshatin e dynë në Berish, ku kanë pasë në Bergdrinit. Edhe atje ishin, se me thonë, të mshefun nga pushtuesi, dhe kanë qenë shumë qendrestar, edhe kanë qenë shumë të lidhën si e brejt me njëni tjetërin. Kur një njeri, është vra një burri mirë nga Berisha, kanë vendos Berishasit me vra nga fisi aty në që kanë vra, sepse e vra në përfisk, no? Me e morë gjakun dhe pa lidhje me njën i tjetën, s'kishin celular, për një dit në 7 qytete kanë vra 7 vetë për me morë gjakun e një njërju. Dhe të njëzëmet kishin vra 6 dhe për që duesh më u pagu këta pasaj. Kishin 6 e borë. Pra, Berisha janë një fis me shumë fisnikri dhe me shumë kompaktibilitet dhe me shumë emën të mirë. Po, janë shumë fisi mirë. Po, vetë Zoti Berisha, familia e Zotit Berisha, nga e ka zona fillën, ka legendat të ndryshme, jo thonë ka vra priftin dhe ka thunë i përzuri. Une, pra të nuk om dokumenta, familia Berisha është nga fshati Katun i Kirs, nga Berisha e Puks. Kjo është faktumi, ditun. Ata kanë zonë vend të rëpuj shumë ku për para. Janë katolik me origin, këta? Po, janë katolik. Gjithë, muslimon të rëpuj se janë katolik me origin. Të gjithë, prej ashtu gashit bartë, që ata kanë ordë muslimon, kur kanë ordë atë. Gjithë tjerë janë, kanë qenë katolik. Dhe për hirë zvërtec, ajo shpiko anë zjerë bura luftarë dhe njerës zëtë. Ta shë kjo është kjo që është në për këta no comment, për Berishën s'kam bon kur, s'kam shkuet një vjës. Jo, unë do t'ju pyës për fisin e ti. Tëpse unë kam taku njërë së fisit dhe ti në tropoj dhe kanë qënë njërë së fisëm. Unë e kam bon 50 libra dhe për Berishën nuk kam shkru as një rjesht, as mirë, as kesh, as pro, as kundra. Jo, unë do t'u fatë të temë për... Shiko, e dim se e përmëndin në kone Skënderbeu si komandant trupa, që si luftartë si eshtë. Bile është vrarë në mos nga bohen bashkë me Mojsiun. I përmënd e ditë Durhami si fisë shumë i përhapur. Po të shofësh në Kosovë e këtë mbushur me Berisha. Ku do dhejnë Amerikë, dhejnë Brazilë, dhejnë Argentinë. Jo, po them që kanë një vijimësi teritoriale. Ata nuk e ndrojnë emnin, ku do shkojnë e qujnë jenë Berish. Nuk e ndrojnë sepse majnë lidhje për fuqi, për fuqi ushtarake. Ka qenë lidhja, Berishtit i delin në zotë edhe njoni që ishte në Argentinë, po të kishte nevoj. Tashë dhe jërë, kanë qenë shumë të lidhën dhe shumë fistarë. Kanë qenë fisë. Po kjo legenda që ju ndodhi vranë, apo se ke i denë? Për cilin? Që vranë një priftin, ka një legendë si kur prifti kishte trasu shëntrinë e rëfimit dhe u vranë Berisha për... Donë, është një historie nga truar, që pasta ishin të detyruar të apërzinin nga që ishte puna e fisit e vrasës një priftit. Tani... Vrasja e priftit nuk tolerohet me sa dy në kanon. Jo, është problemi këshu. Iherë nuk lehet në zirë e arfimit. Pra, priftit... Kjo është më katë mortal. E para, dyta, unë këmë shkuve të në Shqip 420 faqe relacionin e Shtefën Gasprit, që ka analizuat gjithë priftit e Shqipërisë. Edhe Gjergj Gashi ka publikuat 200 faqe relacionin sekret të Ernesto Kocit për papën që është publikuat gabimisht, po është publikuat dhe kanë shumë katë edhe priftrit. Pra nuk është, nëjmë katë i madhë me e vrani njëri që së është i mirë. Qoftë prift, qoftë kush dhe t'jenaj.
Pra, për mua, edhe nëse e kanë vrarë atprift, noi gabim të madh nuk kanë bën sepse i kritikojnë Gaspri, po i kritikoj unë, po i kritikojnë Gaspri. Është qartë. I kritikojnë shumë shumë rom. Aje që në relacionin sekret dhe nuk është bëtuar 350 vjet. Relacioni i Gaspri, unë e kam bëtuar shqiptar por, ndërsa pjesërisht është bëtuar në vitin 1931 te Hylli Dric italisht, pjesërisht, jo krejtësisht. Ndërsa piesa sekrete nuk ishte të ajrë që i kishin mora ta tyllë, drica kanë morë Napoli, unë e mora në Vatikan të plot, 50 pashe. Dhe kjo të regon për fajet e prifrimve që kishin vjerë sekretin e rëfimit, ose që kishin për... Po shumë gjera më të këshia, për shumë, a i prifti në Zadrime, i kishte zonë dashnore, ishte gruja 7 zonë, i kishte donë raki me helm dhe i kishte mirë gruën 7 zonë, e bën prifti këtë punë për shumë. E tjera, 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 jonë shumë atje, dhe unë është bësh, bëtue, unë e kam bëtue ato me miratime dhe nga ta që ma kam dhonë Vatikan, e kam bëtue të plot, pa tjetër su as një gërëm, pa ashtu as pa jek, por e kam bëtu për e të parë, mas 350 vjeshtë.